Ka keq se ja thash Shëndritit, për një nga klipet dje, ishte një kështu. E ndodh kurrë ai tjetë mirë, kurrë në botë. Nuk ndodh kurrë në botë. Unë un, e ndez zjarrin tani dhe digjem, ajo dorë miri nuk është. Jo, zemra, jo. Jo se ishte dorë e Ledionit. Edhe erdhe që në shtëpi ande matan. E që në shtëpi ande matan e të fërkojnë çikët në kokët atje janë, ty janë. Mos bëj bese do të digje do bësh kru me hi zemra. Se ju kemi parë neve, po i ke harruar ti ato. I ke harruar. I ke harruar, pse i ke harruar ti? Ta them una. Atëherë kur ndoshta për shembull, interesi ose ke pas interes dhe ti dhe ai të dy për njëri tjetrin që e keni nakatosur këtë që e keni kokolipsur këtë lloj situate. Si ai dhe ti një lloj jeni. Ti thua kështu, ai thot nuk të kam thënë në një bisedë që kam parë mbrëm. Ai thot, jo, s'kam thënë unë ty, të kam thënë jo për lojë, ti ke thënë jo po ma ke lënë. Më ke thënë që si e lë, si e do unë, unë kam thënë kështu, që do ta sqarojmë dhe këtë video më mbas. Po që të ka ardhur ëmbël në fillim zemra, edhe nuk e ka pasur problem dorën e tij. Tash e ke pak problem mbasi ta bën të tërë Mbasi të erdhën të gjithë nga jashtë. Të erdhën të gjithë nga jashtë, se ti je e peshuara e, e sovranit, so kush e sovran, e publikut, publiku se publiku e sovrani. E, edhe ta ka muhabetin, je, pesh, je e peshuara e tij edhe ndaj, e, se ke pasur problem fillim, po tash e ke problem, mbasi t'u bë e madhe fare, ke thënë ça dua unë me këtë, hajt ma ta ndahem tash. në lojë, në lojë, në lojë se nuk e besoj, larg qoftë, nuk e besoj që të keni në lidhje dhe pse disa gojdhena thonë që ka disa deklarata gjëra që janë të pathëna në në dhomën e rrëfimit që mund të jepen në një moment tjetër, se ça janë ato e di ti dhe ai atje dhe miri. Por ë e ke bërë dora e tij është se dim se kemi parë neve që këtej jashtë, ti s'do ta s'do ta pranosh punë tjetër, po ne kemi parë e dim që është mos thuaj bëft zjarri këtu, hidh, u hedhsha brenda u digjsha përvlofsha se do bësh mut për pule do bësh. Hi për tokë. Hi për tokë do bësh, po u hodhi në zjarrët atje ja me këtë be që ke bërë. Se e ke bërë e ka dora e tij, e kemi parë neve. Se unë e enjte ora 8 e mëngjesit pa dhe qenë, tash më doli puna mua tani të dal unë të komentoj tani videot tuaja këtu. Kam punë tash të dikin, më zuri syt kjo video, edhe se bëni be të tmerrshme, bëni be të tmerrshme, jeni, e keni parasysh, betoni si, bëni, s'di me thënë, si ato ushtaret që kur thonë, për shpirt të këtij, për shpirt të këtij, do të ecim mbarë, i këtu me këtë hidh atje. Ta pështy edhe një herë se u tha kjo, derisa mbarova fjalinë. E, ciao.